Și cam nici ochiul. Și cam nici ochiul. Artan. Până. Ghinien. Și că am nenetică. Marigona. Ia. Nu, nu e cum de fapt. Por să te. Deu. Ei, protectori, conectori. Ce? Mi-a ținut șurcan. Să că n-a... O, pe Jun! Am dat ciocolata? Am dat ciocolata? Ciocolatie, ciocolata. Cum o să fie? Pune mai să din șapte și mai. Să din șapte și mai țin. Mai ești de vecean. Ai tăi în iași? Spre dupră. Să cază în ora, o să dușim cu soare. Am oști. Amă... Eu farm de aici. Bablogă? Să-mi interesant bablogă, să stărgeu și așa. Aici atât mi-a interesat. Aici mi-a gestor vei și dai. Una e de Kosovo să mă. Să șans să mă pot Kosovo. Ca tu nori de Kosovo să mi-a mără, na? Mă më kazuaj mu që shumë veshë, në ku me dole, mas me dole me shoqen disco, mas me dole në kafe, në në thirë 24 orë, kë e zemër! Po sa i s'pat pun vje dhe lus me finë njërë. S'kam njërëva me kështu, s'kam njërëva i shper, s'kam njërëva me kështu. Më në 18 vjetë i kom posë kërë këm dole për i babës tanë. Su përzi kërë kështë në djetë teme, ta shtonë përshkoj për marë një burë, se më përzi jetë në djetë teme. S'ka shancë. Në që po më qordësh mu? Nëse më përshtotet. Që po më qordësh mu? Po te, a po më le me përfëndu? Po që po qordësh mu? A po më le me përfëndu? Ja. Shui. Që po qordësh të mu të? Në zdemi që po bëllë palirë. Jo, valla së. Bada, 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 bada. Shui që kemë. Që shta është? Seriozisht? Po, okej, dhe? Okej, dhe? Sa e s'pat pun tjetër, është ty më të tjera, më të... Më përzi, mu. Ko po shka me shoqe, jo më s'shka. Jo më s'shka, pëse po shka? Me kanë kemë shku. Po ta besaj, po ta besaj. Ako na idiola ty, më zvesh kurt, më zvesh mu po kështu. Jo, këtë i zënë më se qëtë. Ja, kaka. Jo, më s'vohë, më se në. Të merë. Të merë do njerë që jam prapa mbetur, halon. Bash. Shumë prapa mbetur janë. Shumë. Valla, po. Po të po, qashtu është? Qashtu të qashtu është? E, mërë zëtë, telam dërila që jam, që kja thamë që jam. Kisha thonë një fjallë, po zbo me fjallë që është një fjallë në dyta. Shumë dhe të se. Në fika, pak. Shumë jetë në në.